përshëndetje, mirë se erdhët edhe në ditën e sotme. Nuk e kisha parë ndonjëherë veten në këtë sferë, çfarë ndodh truna, përgjithësi po më pëlqen shumë televizor, mos lëviz fare. Okej, unë fakt dua t'ulem këtu që ta nisim mbar Sunday edhe për ditën e sotme. Sikundër mbar e nisim gjithmonë, edhe argëtohemi dhe kënaqemi. Sot kemi shumë gjëra të bukura. E para një jo më kot, jo pa qëllim e nisëm me këngën e Dua Lipës. Do thoni ju, e dim se e nisëm sepse ti vdes për Dua Lipën, të pëlqen shumë kjo e fundit dhe prandaj e nisëm me këtë. Nuk është e vërtetë në fakt, është shumë ndryshe. Ne e nisim me Dua Lipën sepse sapo ka lançuar këngën, klipin e këngës Last Dance, pak më vonë do ta shohim. Këtu do t'ju them disa komente sa i takon kësaj kënge. Unë them të fillojmë shpejt e shpejt. Madje dua t'ju them që t'ju mbaj aty përpara ekranit, dua t'ju them se çfarë kemi sot. Së pari njerëz sillen personazhet e Hollywoodit në fillesat e tyre sa i takon çmimeve Grammy. Si kanë qenë kur kanë marrë për herë të parë çmimet Grammy dhe si janë sot, sa kanë ndryshuar, është shumë i bukur ky top 5. Së dyti, do sillim sikundër e bëjmë nga hera, marrim personazhe të njohur shqiptar dhe ju prezantojmë kështu me vëllezërit apo me motrat e tyre. Sot do ju prezantojmë me vllain Adrian Gaxhës, po që duket si binjaku i tij, shumë detaje rreth si djalë, është shumë artist, ma besoni, do t'i zbulojmë pak më vonë. Do flasim edhe për për Rita Orën në fakt, kosovarët duhet të jenë mërzitur me to, a tregoj unë arsyeën më vonë sepse, dhe do flasim ndër të tjera për Genta Ismailin, shumë detaje sa i takon jetës së saj, duke filluar nga mosha dhe gjithçka tjetër do t'i zbulojmë edhe këto pak më vonë. Unë them të fillojmë, por nuk mund të fillojmë pa ju bërë atë ftesën gjigante në hyrje të Fundit në ditën e sotme që ju të bashkoheni me ne në rrjetet tona sociale. Në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in ton intv.al. Sikundër e keni vënë re, nuk po pushon telefonin dhe me të drejtë madje. Pse? Sepse kam Telekom Albania dhe kur ke Telekom Albania nuk pushojmë paketat. Ndaj dashuritë me mesazhe edhe me minuta dhe me 4G që vjen për herë të parë në Shqipëri vetëm nga Telekom Albania. Kështu janë ditët më të bukura dhe ky është rrjeti që na bashkon në Europë. Do sjell dy shëntime të preferuar Blande Real me presion e nisim Fun Day sot. E shohim. Edhe këtë këngën besoj nesër do ta zbulojmë më në detaje dhe kjo është te këto hyrjet e reja në playlistat muzikore. Po flas për këtë që po dëgjojmë këtu on air. Gwen Stefani është, apo unë nuk jam fare mirë në ditën e sotme. Pres ndërkohë miratimin tuaj, teksa do të kalojmë tek personazhet që sot festojnë ditëlindjen. Sa data sot është 18 shkurt në ditën e sotme, kështu që gëzuar për gjithë fallorët që kanë një motiv për të festuar sot, qoftë një përvjetor dashurie apo ditëlindje, më rëndësisht të gëzoni të festonin maksimum. Për të kaluar tek këto personazhe të njohur, për shembull Dr. Dre, rapera, sidomos ato që duan hip hopin, duke filluar nga Eminem dhe gjithë Eminemsat e tjerë Junior, vdesin për Dr. Dre dhe jo më kot, në fakt është një ndër personazhet më të rëndësishëm sa i takon rapit mbar botror. Sot feston ditëlindjen dhe festojnë plot, prit tash pak moshë, 51 vjetorin ka në ditën e sotme, një arsye më shumë për të festuar. Është nga këto shifrat e bukura. Po më vonë do t'i numërojmë shumë fakte sa i takon Dr. Dre, nga filleset e tij në muzikë, nga familja sa fëmijë ka e të tjerë nga romancet e dashurisë, duke kaluar deri tek duke kaluar deri tek emri i tij vërtet. Për tani një personazh tjetër se vetëm meshkuj festonin sot, në fakt dy meshkuj shumë të preferuar të dashur, e kam me vajza dhe në fakt me unë nuk është se e quaj në sex symbol John Travolta, se nuk është brezi im, po brezi i mamëve tonë. Vdisni për to, jam e sigurt më shumë ti për këtë. Feston ky sex symbol, për sa vjeç bënte John Travolta 62 vjetori në ditën e sotme, edhe 162 vite për të dhe për këdo që feston, për të kaluar pastaj tek Gwen Stefani, që nuk feston ditëlindje, përkundër, po na bën ne të festojmë, të këndojmë dhe të kërcejmë me këngën e saj që vjen tani. Unë besoj, prit se njëri jam vetëm me zë, tani jam edhe me figurë, unë besoj që Genta Ismaili na ka munguar, të paktën unë kështu mendoj dhe besoj. Është një ndër personat më energjik që ne kemi në skenë, që bën çuditëra, bën si cirk, domethënë bën spërkatën gjithë këto artet e çuditshme gjatë një performancë të saj që mund të ketë. Prandaj ne sot vendosëm që të bëjmë analizën, po analizë të thella ma, sa i takon Genta Ismailit. More kur lindi, pse lindi nuk di ta them, kur lindi, sa vjeç është, çfarë shenjë horoskopi e tjerë, është dashi një, nuk e di se si keni punët ju me dashin, unë jam akrepi rrezik që shkon me ndonjë njeri, po gjithsesi Genta Ismaili është 31 vjeç, dhe paçka se nuk duket fare, blen ta themi dhe ta theksojmë këtë fundit. Ka lindur 12 prill, që gjithë fancat e Gentës kanë mundësi që në këtë ditë t'i bëjnë postime, tage, ta urojnë, t'i tregojnë dashurinë e madhe që kanë kundrejt saj. Në fakt Genta, ne të gjithë e dimë që është larguar nga Shqipëria në më shumë të vogël, në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka jetuar në Chicago. Atje dhe është kthyer pastaj në Kosovë, me atë këngën me singlin e saj të parë që lançoi, ishte vetëm 19 vjeç dhe bënte namin me dridhen. Filluan pas se dridhen gjithë gocat, imitojnë Gentën duke lëvizur belin, duke gërcyer në mënyrën e saj. Blen teksoi që solli një risi dhe ishte ndryshe shumë në mënyrën se si bënte muzikën. U kthye në Kosovë për arsye private, personale, por u kthye edhe sepse donte të ishte tani më në tregun shqiptar dhe kënga e parë e ndihmoi shumë se ishte fillimi i parë i mbar
gjysma e punës definitivisht. Genta, ndër të tjera, veç muzikës është njohur, muzikës gjithmonë me energji që sjell, është njohur edhe për një lidhje dashurie të famshme që pati me Milotin, e ka pasur një ndër këngët e saj Milotit, nuk dihet se pse mbaroi dhe që prej asaj goje nuk e kemi dëgjuar më të flitet për një marrëdhënie tjetër dashurie, vazhdon të jetë në kërkim të princit të saj të kaltër dhe ne shpresojmë ta gjejë atë dhe gjysmën e saj të jetë e lumtur në maksimum. Se unë besoj këto faktorët e kësaj natyre inspirojnë shumë artistët për të bërë këngë akoma dhe më të bukura se vën dyshim të fundit. Ka dhe çmime të para, për shembull në 2005 fitoi këngën magjike me s'dua tjetër që bëri namin aso kohë. Fitoi në të klipit një vit më vonë, në 2006. Pati dhe probleme që më ka bërë shumë përshtypje në fakt në karrierën e Gentës është kur bëri një këngë Game Over, dhe ishte si një diss ndaj Dafina Zeqirit. Se çfarë të dyam njëri tjetrin nuk e kam kuptuar kur, di që filluan të bënin këngë njëra tjetrës, në sensin që jo po e shani, po unë jam më e mirë se ti, apo ti je më e mirë se unë, të tjerë. Muhabete vipa shkurt që unë nuk do t'i kuptoj ndonjëherë, për këtë jam e sigurt. Në 2009 pastaj solli edhe dy këngë tjera, në 2011 gjithashtu publikoi albumin Guximi që ishte shumë i suksesshëm, pati dhe bashkëpunimi me Ardian Bujupin atë kohë, dhe ajo çfarë na ka bërë përshtypje dhe u bë super lajm pastaj në media ishte fakti që një ndër sajtet TSC Candler për shembull e radhiti të 55 si një ndër 100 vajzë femrat më të bukura të botës, dhe kjo është një tjetër arsye për të besuar, për të menduar që shqiptarët janë race bukur. E kemi parë të gjykoj muzikën, këtë e ka bërë kur ishte tek gjeniu i vogël që ishte në panelin e jurisë dhe pam një ditë rënë të Geta Ismail, kur e kemi patur këtu madje, ka qenë super pozitive dhe kemi bërë shumë gallata me Gentën. Është 31 vjeç që thashëm duket më herët, është një ndër njerëzit më pozitiv dhe gjithmonë energjike në muzikën që bën. Ne sillim tani me produksionin e saj më të fundit muzikor. Si kundër ju thash më herët, do flasim tani për këto personazhet e Hollywoodit që i shohim tani me 7-8 çmime Grammy për shembull, dhe sa bukur duken. Si kanë qenë, ka qenë njëjti për këtyre gëzimi në fillesat e tyre kur kanë fituar ato çmimet e parë Grammy, ne do t'i sillim tani duke bërë një retro në historikun e çmimeve që ato kanë marrë. Sot ndryshe ky është top 5 i ditës së sotme, kështu që pa unë përgos zbulojmë foton e parë. Besoj jeni shumë kurioz të shihni Adele është kjo, mbase nuk po e njihni. Në vitin 2009 Adele fitoi jo një po dy çmime Grammy, njëkohësisht e si duket në foto, gëzimi i Adele ka qenë shumë i madh. Këngëtarja britanike atë vit fitoi në kategorinë e vokalit më të mirë pop dhe çmimin e artistës së re më të mirë me këngën Crazy Pavement që ne kemi luajtur edhe këtu si ndër fillesat e Adele. Edhe Beyoncé jam kurioze ta shoh ndër të tjera, e kemi këtu, nuk kishte më çmime. Beyoncé kaq do të këngëtarja sa ndaj nga Destiny's Child dhe pas do bënte namin sa po të ditë e solo. Në vitin 2004 ajo fitoi 5 çmime Grammy brenda një nate të vetme, për performancën më të mirë, vokali më i mirë, kënga më e mirë R&B e të tjerë, 5 çmime të kësaj natyre. Alicia Keys, një kantautore e radhës, në vitin 2002 fitoi plot 4 çmime Grammy dhe sigurisht që nuk do të pushonte të bëri foto, duke që sa ishte viti i saj, artistja më e mirë e vitit, albumi më i mirë i vitit, vokali më i mirë R&B dhe kënga më e mirë R&B për këngën Falling, që është një këngë që sot kësaj dite i reziston shumë kohë dhe gjithë tregut muzikor. Një vajzë që si duket ka një relat shumë të mirë me, çam kujton kjo foto. Një relat shumë të mirë me çmimet Grammy është Taylor Swift. Suksesi për këngëtaren ka ardhur shumë që në vitin 2010, ku brenda një nate fitoi plot 4 çmime për albumin më të mirë të vitit, gjithashtu edhe vokali më të mirë country, duke thënë se para gjatë 6 viteve ajo përkisë një rrymë komplet tjetër muzikore. Për ta mbyllur kështu me të çmendurën Lady Gaga. Trofet nuk kanë munguar asnjëherë për Gagën që në hapat e para të karrierës, ajo ka marrë 2 çmime Grammy për albumin më të mirë dance dhe këngën më të mirë të vitit për Poker Face. Këto çmime sigurisht do t'i kombinonte mirë edhe me veshjen e saj, se nuk mund të ndodhte ndryshe për shkakun që mos i kombinonte me veshjen Lady Gaga. Ne do t'i japim fund këtyre njerëzve që kanë marrë çmime për ndaluar tek një vajzë që mbase çmimet nuk është se kanë shumë rëndësi për të, tani më është një ndër personazhet më të rëndësishëm të muzikës, por flasim për atë mbretëreshën Beyoncé me këngën e saj më të fundit. Dëshoj pak çfarë keni komentuar ju në Facebook dhe një për t'i ftuar tani më që të na komentoni, të na frekuentoni, jeni me ne në rrjetet tona sociale, të ndryshme në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Mbase nuk e thash më herët, mos ma vini re sot nuk jam në formën time më të mirë, po aty në atë website vetë se do gjeni lajmet më interesante sa i takojnë çështjeve sociale, por edhe showbizit shqiptar dhe tuaj, keni atë linkun e famshëm ku ju mund të votoni këngët tuaja të preferuara shqiptare, që ne të luajmë top 10-in, top 10-in e këngëve më të mira sipas votave tuaja ditën e shtunë pasaj, në orën 7 pritet për të parë kush do të tresh e nxehtë, kush do të jetë 10 që janë më e mirë këngëve shqiptare sipas votave tuaja. Për çfarë po flisnim sot në Facebook? Sot po flisnim për personazhin sipas mendimit tuaj, personazhi publik shqiptar më me shumë stil, që ti inspirohesh nga ai, që do të vishësh si ai, ti bësh flokët si ai, apo ajo pak rëcika kjo e fundit. Do ta nisim me Genisën, thotë ç'kemi Fatma, për mendimin tim personazhi më me stil është Arbana Osmani, vishet në një mënyrë unike. Edhe tani nuk e di nëse mua ma ka thënë për të bërë qefin apo e ka seriozisht. Mirlinda thotë përshëndetje, personazhi shqiptar më shumë stil është Mirlinda, ka një dashuri të skajshme për ne. Iza thotë personazhi më me stil është Yang Zerka,
shumë i veçantë është. Enidona është mirë, Enidona të gjithë e dim që më do shumë mua, tani mos më vini në siklet. Jackie, personazhet më me stilot janë Jonida Maliqi, Lori Hoxha, Era Istrefi, e dua shumë stilin e saj, edhe meqense po përmendi vetëm vajza, thot po them edhe djem, Geto Arselimi, Ledri Vula e shumë të tjerë. Ndërsa Goni Catalana, si thot mua më pëlqen Elvana, përveç se ka stil, është edhe shumë e bukur. Ndërsa Niki thot Elvana ka tepër stil, madje Niki ka dhe fotoprofili foton e Elvanës, ka tepër stil, thot vishet shumë elegant dhe është si shpirt, shumë e bukur. Roxy thot personazhi më me shumë stil je ti fato, më ngatron edhe fjalët kur bëhet fjalë për mua. Eriselda, përshëndetje, unë mendoj që Jonida Maliqi është shumë stil dhe e veçantë. Elisabeta pastaj thot personazhi më me stil janë Gzerka, më të vërtet i vetmi i llojit të tij, vishet i vetmi në stilin që e tij, këndon i vetëm në llojin e tij të ndershëm deri në perfeksion, e të tjerë. Adhurimi thot personazhi shqiptar më me stil është Ledri Vulaj. Mendoj që më me stil është Roza Lati, thot Claudia. Desdemonda, ua sa emër i bukur. Më me stil thot është Noisit e Dafina. Morena Taraku thot Tirilda. Joeli thot unë mendoj që është Alban Skëndera, i vishet me shumë stil. Franco thot Geto Arselimi pas një diskutim. Kleja thot Mozik dhe Mike ka një stil të veçantë, dhe prit se ky komenti është shumë i lezetshëm. Jesse, my girl Babastars, është emri. Dhe thot Mike i Babastars është i vetmi që ka stil. Të dua Mike jem, Mike i girl, e të tjerë, gjithë kjo dashuri për Mike. Unë të sjell tani një djalë që shumë i bukur. Jason Derulla, dhe nuk vjen vetë, vjen me disa vajza gjithashtu shumë të bukura. Së bashku me Little Mix vin tani në Fan Day. Dëgjoj, nëse na dëgjon Dr. Dre që ne po dëgjojmë këtë këngë teksa flasim për të, jeni të eliminuar. Që të gjithë. Në fakt, meqense Dr. Dre festonte 51 vjetorin ditën e sotme, do zbulojmë disa fakte shumë interesante sa i takojnë vetë jetës së tij, ashtu edhe profesionale, por edhe personale, se shumë na intereson kjo pjesa e dytë të zbulojmë diçka të tipit me kë është i dashuruar, çfarë bën ai, me kë çojë të mëngjes, me kë fle, kë don, kush muza e tij etj. Asnjë nga këto nuk do t'ju them se nuk i di ç'është e vërteta, po ishte kështu thjesht një intro për suspans. Dr. Dre, emri i vërtet është Andre Romel Young, dhe është producent dhe rapper, dhe Romel në fakt është emri i tij alternativ i besëm, se këto thuhet kështu ka një 7 emra, 7-8 emra, 700 emra të ndryshe, dhe më bëri shumë përshtypje pse ishte pikërisht ky emri i tij, sepse jati i Dr. Dre, kur kishte qenë më i ri, le të themi, kishte patur një bandë muzikore që ndante R&B kjo banda, që mbante po të njëjtin emër, The Romils, kështu quheshte. Për të kaluar tek një fakt tjetër, tani botërisht dihet që është producenti më me zë sa i takon muzikës së hip-hopit, dhe ai ka qenë edhe producent i albumeve më të famshëm të personazheve të kësaj natyre shumë të frikshëm sa i takon hip-hopit, si Snoop Dogg, Eminem, The Game, Kendrick Lamar dhe 50 Cent. Domethënë gjithë raperat më të mirë të botës kanë kaluar njërë te studio e Dr. Dre. Kjo është pak për e sigurt. Përveç performancës në studio regjistrimi, ai ka performuar në 3 filma në fakt, jo më pak se 3 filma, them të drejtën nuk e di tamam shifrën. Shumë i talentuar dhe ka filluar t'i pëlqej shumë dhe aktorimi, kështu që mbas do ta shihni edhe akoma më shumë në për filma si i pëlqen. Për shembull te Fast and Furious unë besoj që do ja dilte shumë mirë Dr. Dre. Bënte në një kolon zanore, se kolonat zanore të atij filmi janë shumë të bukura. Është bërë baba kur ishte vetëm 16 vjeç. Tani është mod që reprat bëjnë fëmijë kur janë fëmijë apo si, nuk di të them të drejtën. Di vetëm që me djalin e tij që u bë baba kur ishte 16 vjeç është takuar pas 20 vitesh, dhe nëse flasim për fëmijë, ai si përfundim tani, e ndau vendi dhe ka 5 fëmijë, një familje të madhe harmonike me mama të ndryshme të gjitha. Njihej si Dr. J në fillimet e tij, sepse me J ose me J fillonte emri një basketbollisti të tij të preferuar. Pastaj duke u marrë nga emri i tij Andri, e shkurtoi dhe vendosi të quhej Dr. Dre ndër të tjera. Sigurisht muzikën e ka në gjak, se dhe jati është marrë muzikë, dhe ky ka qenë një ndër personazhet që më shumë t'i jep të shtyt që edhe Dr. Dre të merret me muzikë, dhe shumë mirë ka bërë, sepse produksionet e tij janë me të vërtetë ato që bëjnë diferencën nga muzika e mirë dhe e vërtet. Një ndër to ne e sillim tani në Fan Day, në ndër të ditëlindjes së Dr. Dre. Shohim. Life's like a soundtrack I wrote to the beat. Do flasim tani për gjërat e bukura që ju sjellin të në pjesën e mbetur të ditës, që janë shumë, besoni, dhe keni shumë arsye dhe motive për t'u argëtuar dhe për qëndruar përpara INTV. Këto mund ta bëni kudo dhe në çdo lloj kohe, se për shembull këto puntatat e emisioneve i keni edhe në YouTube në INTV Albania. Tani në dark e dini keni takimin me çunat, me Mateon dhe Rudin, këto ju presin, ju mirë presin. Sot do të flasim për çfarë do jenë të rinj për forumet rinore të partive të vogla. Këto forumet rinore që shumë nga të rinjt janë edhe pjesë e tyre, si funksionojnë dhe shumë detajet kësaj natyre që do t'ju shërbejnë fund fundit, do diskutojnë sot tek trajat së bashku me Rudin edhe me Mateo, një puntat tjetër për të mos e humbur, që bëhu një pjesë mbrëmjes me ta në orën 20:00, domethënë në orën 8 ju presin çunat. Për të kaluar sapo të mbarojnë çunat, shkoni pastaj kaloni pak më poshtë tek lagja e Engjit in Dahut, ku sot sigurisht flitet vetëm për hip hop atje, dhe sot kemi të ftuar stresin, se çfarë do bëjë Engji me stresin, se për çfarë do diskutojnë.
se a do kalojnë mirë apo jo, do t'i zbuloni pak më vonë në darkë, tamam në orën 22:00 puntatën e re të hip hop. Në orën 11 të natës, në orën 23:00 do keni mundësi të ndiqni puntatën e fundit të Zoom-in sa i përket bullizmit, fenomen shumë i përhapur dhe mbase të i fshehur në gjithë gjimnazet apo në shkollat në Tiranë edhe jo vetëm. Për të kaluar pastaj tek top 10 me këngët më të mira shqiptare. Këto e kopjova shumë buta dhe shumë keq. Çfarë dua të them me këtë të fundit? Jemi në intv.al. Ju duhet votoni këngën tuaj të preferuar, se po bëj kështu sikur si fushata, ëh, çuna, dukem si fushatë elektorale. Më fal, pse ti nuk e ke mendjen fare sot Fation? Se çfarë po bën? Nuk e di fare. Ti e di që duhet votosh një këngë tënde të preferuar ndër të tjera, që ne të nxjerrim top 10 në këngëve më të mira të shtunën në orën 7 jepet. Shojmë pak kush do të jetë vendi i parë kësaj here, se javën e kaluar ka qenë blandë rrit. Mor fryma dhe u lodha, si që keni kuptuar jam smur, kështu që kush është me grip, unë e kuptoj dhe sensibilizohem me të. Po muzika kam përshtypjen që të shëron dhe shumë madje, sidomos kur bëhet fjalë për Sia, ne shohim. Shkoha të flasim pak për Instagram, do thoni ju kush nuk flet për Instagram, të gjithë në Instagram në gjatë gjithë kohës, madje po të shohësh edhe kur ulesh me shoqet dhe shokët në kafe, se ti është në qefin e tij, duke parë komentet, like-et, postimet e fundit të atij tipi që ke qef etj. Kështu është kur ke 4G në Telekom Albania, të rish non-stop në Instagram dhe në rrjetet sociale. Është shumë e thjeshtë. Pastaj për të mos harruar benefitet e tjera që ka të bëjë me paketa, kështu që ndani dashuri me paketat që Telekom Albania sjell për gjithë ju, duke dhuruar dashuri me mesazhet për njerëzit tuaj të dashur, si në WhatsApp, në Viber, me minuta, mesazh, gjithçka tjetër më rëndësishme të dhuroni dashuri. Do ju dhurojmë pak fotot Instafan ditës së sotme, kush ka qenë foto që kanë bërë nami në Instagram, ne i zbulojmë tani. Shohim Instafan numër 1. Bëhet fjalë për Rita Orën, e cila uron Ed Sheeran. Rita nuk ka harruar shokun e saj të ngushtë Ed Sheeran dhe e ka uruar për ditëlindjen e tij. Rita gjithashtu është shprehur shumë e lumtur për faktin që ai pak ditë para ditëlindjes ka fituar çmimin Grammy, ka postuar një foto teksa po përqafohet me Ed Sheeran. Së dyti, Instafan numër 2, vjen kjo vajza që shumë polemika ka krijuar kohët e fundit se ne menduam që ishte smur. Po flasim për Rihanna, një të kemi pas suksesit të sfilatës së saj para pak ditësh. Rihanna sot ka postuar këtë foto me veshjen e koleksionit të saj të veshjeve, të cilat sipas Ririt shumë shpejt do vinë në treg për ata që mezi e presin. Rihanna gjithashtu është edhe imazhi i Puma, blen teksohet dhe nuk nguron ta tregojë këtë në Instagramin e saj. I treti dhe i fundit është Justin Bieber. Justin Bieber pas çmimeve Grammy duket se po pushon dhe po argëtohet duke luajtur shtëpiash me shokun e tij të ngushtë. Vetë këngëtari na ka zbuluar se djali me stilin e çuditshëm është shoku i tij i ngushtë dhe dal ngadalë dalin shok, i dalin të dashura, i dalin vëllezër, motra si kanë dalë akoma dhe ne çuditemi dhe habitemi me postimet e çuditshme që Justin bën nga hera, por gjithsesi këngët nuk i ka fare të çuditshme, i ka të bukura dhe shumë madje, si për shembull kjo, Love Yourself. Ja ku jemi me Ingrid, si çdo të enjte tani më, unë që mendohem se jam shumë rënd, nuk kuptoj është e enjte, është e premte, me si pres fundjavës. Po, Ingrid e enjte dhe daljet e filmave të reja janë bashkë. Janë të tre në një, gjithmonë. Mirë se erdhe sërish. Mirë se ju gjetëm. Dhe me si pres na sjellësh tani këto informacione. Si gjithmonë, të enjteve kemi filma të rinj, këtë kohë po kemi akoma më shumë filma të rinj, kemi 4 filma sot që dalin, edhe javën e kaluar kishim po prap 3-4 diçka të tillë. Pra po ka shumë prurje dhe kjo përkthehet në më shumë mundësi, më shumë alternativa edhe gjithsecili gjen atë që pëlqen. 4 filmat e ri kësaj radhe janë po prap të ndara në kategori të ndryshme. Është një film që nuk është i marketuar në Hollywood, është i ri dhe është spanjol. Dhe quhet Palm Trees in the Snow, palma në borë. Po. Unë në fakt jam bërë shumë kurioze ta shikoj sepse në përgjithësi kinematografia evropiane ka prurje shumë të mira. Sigurisht nuk janë aq të marketuar sa Hollywoodi dhe blockbusterat e mëdhenj. Megjithatë, unë them që gjithsesi ka vend për të parë një film pak më ndryshe me një pikpamje pak më ndryshe. Kështu që ky është një nga filmat. Pastaj kemi një film për fëmijë që quhet Snow Time. Pas kemi gjithë me snow kësaj. Po pra. Se kisha parë. Palma në dëbor. Se kisha parë me këtë sy. Po ky filmi është në 3D, është një film për fëmijë, është me një ekip fëmijësh dhe me borë, është kanadez në fakt, prandaj është me borë. Prandaj. Unë si gjithmonë lexoj vetëm sinopset dhe kam parë vetëm trailerat, kështu që rrjedhimisht nuk di të tregoj më shumë detaje për historitë. Por të paktën është një pjesë e mirë dhe është një film i ri tek kategoria se ne po na mungonin këtu kohë filma 3D, një risi tek kategoria 3D sepse po kishte një nevojë për film për fëmijë 3D. Pastaj tjetër kemi 13 Hours, është një film aksion.
Filmat aksion në fakt në Tiranë pëlqen shumë. Shumë i duan shqiptarët në aksion. Po. E kam vënë re. Në fakt, ka dhe diçka tjetër interesante, që filmat aksion janë shumë të bukur në kinema. Domethënë, janë vërtet eksperiencë ndryshe. Ti mund të shikosh një film aksion në shtëpi, po nuk është e njëjta gjë. Unë nuk e di para disa ditësh po shikoja diçka një film me superheronj në shtëpi dhe u tmerrova. Nuk të dha atë efektin. Dhe jo, fare. Nuk arria do ta shikoja, nuk dalloja dot ngjyra, detajet. Ndërkohë, eksperjenca e kinemas për filma që janë aksion, që filma që kanë e personazhe ose që kanë shumë efekte edhe 3D apo edhe efekte të bëra në kompjuter, që janë shumë bukur në kinema, plus audio dhe gjithë detajet e tjera. Dhe për të kthyer te filmi 13 Hours, është një film aksion, tregon historinë, është e bazuar në ngjarje të vërtetë, tregon historinë e 6 ushtarëve amerikanë, të cilët në fakt nuk janë të nisur për atë mision që ata gjenden për të përballuar. Domethënë ndodh një aksident. Misionin po? Jo, absolutisht. Ata kishin shkuar për të bërë mbrojtjen e ambasadës dhe në fakt rezulton që duhet të mbrojnë më tepër se sa aq dhe të shpëtojnë disa persona që janë marrë peng. Dhe domethënë e gjithë historia, po ata janë vetëm persona të trajnuar për ta bërë këtë gjë dhe gjenden në këpucët e dikujt tjetër, por ata bëhen heronj në një farë forme sepse ja dalin mba. Ky është pritet që të ketë goxha pëlqim. Pra, kemi situash deri tani kemi një film të ri që është dramë, që është Pine Trees in the Snow, kemi 13 Hours, kemi pastaj Snow Time, kemi edhe një film tjetër që tani s'po më kujtohet edhe duhet ta shikoni. Ska, do shkëputemi në nëse do, edhe e shohim e flasim pastaj. Bëjmë një shkëputje. Na u kujtua. Dhe di pse na u kujtua, sepse edhe sikur unë të mos kem listat edhe gjithë gjërat premtuara, kam gjithmonë aplikacionin. Sa e bukur ishte kjo. Aplikacioni tamam. Që aplikacioni e pash orarin gjëra tak direkt. Po, për momentin më doli nga mendja, kështu është kur ke shumë filma, na çat bësh. Halltë mos kesh, halltë kesh. Ka të rinj sot, plus ata që kanë qenë javën e kaluar. Sa të bukur janë ato, unë s'dua t'i kur. Po prandaj them, plus ato që kanë qenë një javë më përpara, se vazhdojnë edhe janë pëlqyer. Janë bërë shumë filma, kemi rreth 12-13 filma domethënë në ditë, imagjino. Filmi i katërt është zhanri fantazi, quhet The Fifth Wave. Është fantastiko shkencor, është një vajzë e cila duhet të shpëtojë vëllan, teksa toka është duke u asgjësuar dhe 4 valë të ndryshme me efekte të ndryshme janë duke krijuar dëme gjithmonë më të mëdha në botë. Edhe ky është 2D në fakt, nuk është 3D, pra bashkë me filmat e tjerë që përmenda pak më përpara, tash e kemi vërtet shumë të gjerë spektrin e llojeve të filmave që kemi në këtë moment. Vazhdojnë ato filmat për fëmijë që kanë qenë më përpara, vazhdojnë ofertat tona, vazhdon e hëna dita e kinemas, që është dita speciale, që gjithë filmat fillojnë nga 390 lekë dhe në varësi pastaj të gjatësisë dhe të teknologjisë 2D apo 3D janë në rritje, nga fillojnë nga 390. Pastaj kemi si gjithmonë ato ofertat që janë të dedikuara për klubin familjar të filmit. Nuk e di nëse e kam përmendur. Klubin e familjar të filmit e di me siguri që e kam përmendur, se e them gjithmonë, përpiqem ta kujtoj gjithmonë. Por brenda kategorisë klubit familjar të filmit, pra ata që kanë kartën si thua të klubit, ato mund të përfitojnë edhe të këto oferta që ne kemi për ditëlindjen. Pra nëse dikush do të festojë ditëlindjen në kinema, të gjithë fëmijët që janë të ftuar marrin discount sepse ti ke kartën e klubit familjar. Sa bukur. Dhe përveç asaj, ai që ka ditëlindjen ka biletën edhe kokoshkat falas. Dhe të gjithë fëmijët e tjerë, përveç se kanë diskant, kanë dhe kokoshkat falas. Përse thua është një paket që mundson këto ditëlindjet pak më ndryshe. Ditëlindje që mos shkojnë fëmijët vetëm të hanë një tortë apo në një kënd lojrash,
shikojnë një film dhe pastaj sigurisht mund të presin tortën te këndi jonë edhe kemi O, sa bukur. Përpiqemi të bëjmë gjëra gjithmonë. Kjo që ka shumë bukur, më pëlqej me vërtet shumë. Tani do e përmendesh aplikacionin. Aplikacionin edhe faqen web, po do t'i përmend si gjithmonë, aty mund të shikojnë orarët, mund të bëjnë rezervime. Kjo është detyra e së njëjtës. Po kjo është gjithmonë jo, është gjithmonë rikujtesë se ndonjëherë të krijon dhe thjeshtësi, po normal. Që jemi mësuar në fakt gjithmonë me këtë metodën tradicionale të telefonatave në kinema, po për ne nuk funksionon shumë sepse ka 13 filma, imagjino nga 3 orare gjithë secili. Dhe lexon gjithmonë linja. Për më tepër, sepse neve nuk kemi, se i bie për 13 filma, ti për shembull do shumë informacion, do më thuash Ingrid, sa filma ka, do të them unë 13 filma, pastaj do të them orarët, pastaj do të them për ndonjë film që nuk e di. Ka shumë informacion dhe ti qëndron shumë kohë gjatë me një klient që telefonon. Dhe rrjedhimisht i bie që ne të ndërtojmë një customer care center ose një që të merret vetëm me këtë. Me 5 veta që japin xhepat për filma. Kështu që prandaj nuk është metoda primare dhe unë nuk e rekomandoj asnjëherë telefonin. Kështu që gjithmonë webi dhe aplikacioni. Shumë e thjeshtë është me webin dhe me aplikacionin. Faleminderit shumë që ishe edhe sot dhe u shtofshi filmat e kësaj natyre. Shohim një këngë. Në fakt, di çfarë po diskutojmë ne më herët, si thot Adriani këtu, është quiz ky. Para mendo, domethënë imagjino, mendoj apo para mendo, lek mendo, veç një moment me pas. Të pyesim shumë njerëz, kush ka ndonjë ide për këtë na shkruaj ta zgjidhim enigmën, se po zgjesh edhe me Fationin tani se mendonim ndryshe për këtë. Se si do pyesim krijuesin e këngës, besoj të marrim ndonjë përgjigje. Në fakt jo pa qëllim. Po dëgjojmë këngën që ishte super hit i verës momentale, verës që lan pas Kalle, Adriani dhe Lindoni. Tani më merrim pak vetëm me Adriani dhe po i zbulojmë vëllain e tij. Qarkulluan edhe nëpër websajte shumë dhe shumë nga websajtet shqiptare të showbizit menduan që është vllai i binjak i Adrianit. Në fakt jo, nuk është vllai i binjak, është vllai i madh i Adrian Xhaxhës. Sot jemi futur në shtëpinë e Adrianit dhe kemi zbuluar vllain e tij. Motor nuk ka vetëm një vëlla më të madh dhe ky është vllai i Adrianit që në fakt në duke as duken identik. Ja për shembull që në formën si duken sy që i kanë identik me njëri tjetrin dhe është vështirë të kuptosh. Unë me vështirësi kuptoj kush është Adriani dhe kush është Dritoni. Djali në fjalë është vllai më i madh i Adrianit, Driton ajo që i bashkon shumë dukja fizike, ndër të tjera ato ngjajnë edhe sa i takon profesionit sepse Adriani ka zgjedhur të këndojë ndërsa Dritoni është një violinist super mega i talentuar. Si mund të shohim edhe në foton e radhës, këto nuk jetojnë të dy në Shkup në fakt. Dritoni jeton në Gjermani nëse nuk gaboj. I bashkon muzika, ajo që më pëlqen më shumë se sa takon kësaj dyshje vëllezërisht, vetë se ngjajnë shumë njëri tjetrin, më pëlqen shumë marrëdhënia që kanë, janë tepër të lidhur me njëri tjetrin, sepse jetojnë larg. Dritoni dhe vetë Adriani kanë gjithmonë pushimet me njëri tjetrin, i bashkon muzika sigurisht, dhe i bashkon edhe një dashuri tjetër shumë e madhe që është Leona, që është vajza e Dritonit, dhe është mbesa e Adrianit që e duan shumë që të dy. Dritoni ka shërbyer si mund sa i takon muzikës së Adrian Xhaxhës sepse e ka frymzuar dhe inspiruar shumë për të bërë muzikë. Është një violinist super mega i talentuar dhe madje edhe po ta googloni do të shikoni shumë detaje interesante sa i takon këtij njeriu që është shqiptar dhe që ne duhet jemi krenar për gjithë arritjet që ai ka patur jashtë territorit shqiptar. Ky ishte informacioni që kishim. Dhe dalin tani nga shtëpia e Adrianit për të shkuar po në shtëpinë e tij, po në shtëpinë e produksionit kësaj here. Një prodhimi më i fundit i Brick Records është kjo që vjen tani, bashkëpunimi i Adrianit me Lindonin dhe asnjëherë. E dini çfarë kam vënë re sa herë që Giulio vendos këtë këngën on air, mua më shkruajnë dhe më komentojnë kush është kjo kënga. Është shumë e bukur në fakt. Tani do e kisha thënë titullin, por them drejtë nuk po më kujtohet. Më zbër memoria njolla momentalisht, që e lë për një herë tjetër këtë, sepse kamera që do të sjellin për gjithë ju është shumë i bukur, besoni. Sam Smith unë pa pikë dyshimi do të quaja një ndër çuditëbërësit sa i takon muzikës që servir dhe bën nga hera. Në fakt besoj shumë nga ju që ndjekin BBC Radio kanë parë që është bërë tani më traditë aty që shkojnë shumë artista dhe bëjnë cover të këngëve të tjerëve. Po që do të këndonte Sam Smith, Hotline Bling të Drake nuk ma merrte kurrë mendje dhe që e ka qarë. Kjo është një detaj shumë interesant. Bigjita e ka kënduar bashkë me Disclosure. Është një ndër coverat që është bërë virale, tani më ka shumë klikime, e dëgjojnë të gjithë, janë dashuruar pas këtij versioni, nuk di Drake ç'mendim ka, përgjithësi nëse nuk e ka parë akoma, ne sillim tani ta shohim Drake dhe kushdo tjetër. Një tjetër çudi në muzikë mban firmën e Sam Smith, e shohim.
Tani më besoj se e dim që unë jam një fan se e Dua Lipës, më pëlqen shumë, definitivisht është një ndër personazhet e mi të preferuar sa i takon muzikës. Dhe më në fund, mezi e kam pritur që ajo të lançoj këngën e saj më të fundit, Last Dance. Dhe kështu kur mendon nga titulli thua, a do jetë një këngë romantike, kjo që kërcen me këtë personazh. Në fakt e solli sikur të premtoi 2 ditë më herët, unë ju thash që pas 2 ditësh Dua Lipa e pash në Instagram, në fakt që thoshte do të lançoj klipin e këngës Last Dance. Më në fund deri është një video shumë surreale, po që zërit tipik dhe interesant shëndet, zërit tipik dhe interesant të Dua Lipës i ri shumë mirë, më besoni. U lançua klipi dhe po të mendosh është klipi i tretë i saj. Ka pasur komente shumë pozitive që në fillesat e parë. Domethënë kjo është hot of the day e ditës së sotshme, kjo është e nxehta që vjen ditën e sotshme dhe është një ndër të preferuarat e mia pa pikë dyshimi. Fansat e kanë pëlqyer shumë. Dhe në chartet britanike tani më është radhitur për krah Adele dhe emrave të kësaj natyre shumë e persa i takon muzikës. Kjo flet mirë për Dua Lipa dhe kjo flet mirë edhe për ne. Një detaj sa i takon klipit, këtu e shohim të kërcej më shumë se tek këngët e tjera. E gjithashtu realizuar në një pyll, e thash më herë është surreale kështu në duke por shumë e bukur. Kërcen më shumë se çe keni parë dhe unë nuk kënaqja duke parë, është vërtet është edhe shumë e bukur mbi gjitha, është një super modele. E kemi seksuar tani më këtë. Ndër të tjera ajo që na ka bërë shumë përshtypje dhe besoj duhet bëhet lajm, është një sekuencë të klipit, ose e pa shkoj dhe i theminës. Oj na e peti që ajo bëri shqiponja aty te videoklipi. Është shumë e dukshme kjo, prandaj duhet fokusoni shumë te klipi që ne do sjellim tani. Tek singulli i tretë dhe më i fundit Dua Lipës, dhe tek ajo shqiponja e bukur që bën. Është këngë shumë e bukur, është në preferencat e mia, uroj dhe shpresoj të jetë edhe tek ju. E shohim. Tani në fakt e di ku e kisha mendjen tek Rita Ora, do thoni ju pse. Nga që dëgjuam sot pak më herët, pak më lart Dua Lipën në fakt me produksionin e saj më të fundit, dhe po mendoja për këto emra të shqiptar që po çajnë shumë në tregun muzikor atë të Hollywoodit, të jashtetëve. Po mendoja për Rita Orën dhe besoj nuk janë ditët e saj më të mira. E pam dhe në Instagram, Instafan që kishte postuar një foto për Ed Sheeran, po besoj shqiptarët e Kosovës janë mërzitur sepse ka munguar urimi, i uron ditëlindjen Ed Sheeran dhe nuk i uron ditëlindjen Kosovës. Dhe kjo besoj përjashtuar në fakt përfshir dhe faktin që ajo tani më është ambasadore. Vitin e kaluar ju dha ky titull Rita Ora dhe prandaj besoj që fanët e saj do të jenë pak të zhgënjur, por çdo gjë ka një arsye, por presim të arsyeën Rita Ora si ka mundësi që ajo harroi ditëlindjen e vendit të saj. Gjithsesi do ta diskutojmë edhe në ditët e vijim këtë, që mos ta mbyllim kështu me situata të kësaj natyre që nuk sjellin pozitivitet, se jam vesh vetëm me zeza dhe më shkon shumë kur flas për gjëra të kësaj natyre. Unë juftoj për të fundit deri në ditën e sotme të bashkoheni me ne në rrjetet tona sociale, kështu që me vrap shkoni në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube. Interval Albania, ky është websajti, ndër të tjera ku ju duhet të shikoni gjithë lajmet interesante dhe fani që vinë për vipat shqiptar, për vipat e huaj, për çështjet sociale dhe të votoni këngën tuaj të preferuar shqiptare, që të shohim pastaj të shtunën kush është top 10, top 10 e këngëve më të mira shqiptare. Për çfarë po flisim sot në Facebook? Po flisim për personazhin shqiptar sipas mendimit të fan lovers, që është më me stil, që adhuroni mënyrën se si vishet, lookun, si e trukon veten, edhe doni të ta kopjoni një çikun, ka boll për shkak të kësaj natyre. I shohni Instagram dhe më pëlqen shumë. Nuk e mbaj mend se ku e kam lënë, të them të drejtën. Nuk është ndonjë çudi, por gjithsesi po e nis tek Elena. Elena thot personazhi shqiptar më me shumë stil është Durata Dora. Marinela thot më pëlqen shumë stili era i strefit. Arbana Osmani, Era, Dafina, Elvana, Ledri, edhe unë. Këtë e thot Endri, Ledri Vula është më i miri thot Ramazan. Flori thot, hey, të gjithë janë yll. Po para butrin meri thot nuk vë njëri. Angela thot përshëndetje, për mendimin tim është këngëtar italian që me origjinë shqiptare, Matteo Brento. Alex thot për mendimin tim është Arbana Osmani, as kursja kalon. Zinjo dhe Dafina thot Besa, Mira thot Ledri dhe Dafina, Ledri, Dafina, Gjensila dhe Ardian Bojupi. Në fakt Ardian Bojupi kishte shumë bukur se e kam parë në Instagram. Era i strefit thot Georgina, Jordi për mendimin tim, Keto Arselimi is all about Versace. S'po filloj ta këndoj këngën sa ai ka ca fjalë që nuk këndohen dhe nuk thuhen në orar dreke. Butrin ti thot Rinesa, Young Zerka tjetër e thot Gzimi këtë, Orkida thot sigurisht që Elvana, ka plot thot Dafina është shumë nice, Kapitalitika vërtet stil thot Oksana, Lek Plepi thot se ka dreqi dhe Narndoka. Dhe këtë komentin e sjell Nuri Rando, Butrinti thot e Donjeta, Mirlinda thot Mirlinda më do shumë mua dhe prandaj komenton gjithmonë për mua. Dani thot Shpat Kasapi, Getuar Selimi thot Enki. Është një farë noise nëse e njeh thot Sara. Sa të mendoj emrin më vjen noise direkt në mendje. Elis thot Arbana Osmani, Roberta Lia i mendoj unë thot Marina, ndërsa Megi thot Durata Dora, Gent Fatali Flor Majesi thot Edi. Çfarë kë po thonit ju njerëz tani e harrova? Kë po thonit ju më herët? Pse nuk e tregoni? E mbaj mend. Eduard Ndoca e votuan çunat tan këtu. Sipas tyre ky është idulli sa i takon veshjes. Gjithsesi, ne do të takojmë nesër në po të njëjtin orar, në 52.00, një fan dhe ashtu siç ju e meritoni. Deri atëherë bëni qef.